Shëmbre Sabaholli, jam 12 vjeç, vinë nga Prishtina. Unë merrem me muzikë që 6 vjet, pe kur kam qenë vogël, për shembull kur shisha filma ose ndonjë gjë, aty për aty krijoja një këngë. Edhe kam pas shumë kënaqësi me këndu, edhe pse ndonjëherë bërtitja shumë edhe prindrit e më tregoshin bol këndove ose ndonjë gjë. Unë gjithmonë më ka pëlqyer muzika, edhe në festivale kam marrë pjesë, si për shembull në Tetop, kam marrë pjesë në festivalin Bleta, edhe në disa festivalet e tjera. Kam pas shumë dëshirë të shfaq talentin tim edhe jam gëzuar kur kam shkuar për festivale. Unë jetoj me mamën, babën dhe dy motrat e mia. Jemi një familje e lumtur edhe jemi shumë jemi karakteri, jemi funny, jemi shumë rehat me njëri tjetrin edhe qeshim shumë. Për motrave, Vesa gjithmonë është më kokforta dhe zakonisht e arrin qëllimin në fund. Të dy motrat e Vesës zakonisht lëshojnë pe kur është në pyetjen të një kërkes cilën e ka Vesa. Të është ta karakteri saj e ka bë ashtu. Unë si person jam i socializuar edhe kam dëshirë të kem shumë shokë dhe shoqe, të bëj qef edhe me shoqe zakonisht të bëjmë pijama party, luajmë PlayStation, bëjmë muhabet, si gosat e tjera edhe knaqe me shumë. Mua si muzikë më pëlqen më shumë K-pop që i vjen pop koreanë. Dy grupet e mia të parapëlqyer janë BTS edhe Astro. Më pëlqen muzika e tyre dhe më pëlqen sepse kanë për shembull koreografinë, nuk shkojnë vetëm për shembull në për koncerte vetëm të këndojnë, por edhe kërcin edhe të mbushin me entuziazëm. Edhe më pëlqen shumë muzika e tyre, edhe pse gjuha nuk është që anglisht ose shqip, unë prapë se prapë në kështë. Unë pe ku kam qenë vokë, kam pas qef të bëjmë këngëtare, aktore, këto që kanë lidhje me muzikë, sepse muzika është shumë e rëndësishme për mua. Prej kur e kom pa The Voice Kids për herë të parë, thesha ua sa bukur po këndoj kanë. Edhe kam pasur qef të aprovoj veten nëse a kam talentin që në vetë, për shembull nëse kur të rritem bëjmë këngëtare, a më të shfaq atë talent edhe a kam zë për të këndoj. Të duar. Vesë si e? Mirë. E mirë? Po. A ke emocione? Pak. Mundohë që të rishe qetë, me frimsel, edhe këshila ime është mos e rego mikrofonin. Po. Të lutem, mos e rego shumë, do me të mundohë të pasin në strofë më rafër, pastaj në refren largohë, po jo shumë, sepse ti ke tendenci që të shkosh më shumë se duhet, kështu që mundohë që të mbërë sa më rafër, po e shumë. Shumë suksesin. Forca. Unë jam Ledion Ligjo për të tjera video nga The Voice Kids. Bëni që bëni, klikoni diku këtu. Diku këtu.